Jemi në ungjillin sipas Lukës, kapitulli 3, do lexojmë sot bashkë nga fjala e shenjtë e Perëndisë, vargjet 21 dhe 22. Dhe ndodhi që mbas ju pagzua gjithë populli, edhe Jezusi u pagzua, dhe ndërsa po lutej, qielli u hap dhe fryma e shenjtë zbriti mbi të, në traj trupore si të plumbit, dhe prej qiellit erdhi një zë që thoshte: "Ti je biri im i dashur, ty të kam pëlqyer." Le të lutemi bashkë. O Zot, ne të falenderojmë për këtë pasazh dhe për fjalën tënde që është e shenjtë, është e vërtetë dhe na mëson gjithmonë. Lutemi që Shpirti i shenjtë ta marrë të fjalën, të krijojë bindje, jo vetëm të vërtetave tua, por dëshirë dhe forcë dhe fuqi, gjithashtu prej Shpirtit tënd shenjtë për të bindur fjalën tënde, O Zot. Beko secilin prej nesh dhe na drejto gjatë kohës që dëgjojmë këtë fjalë, të jetë fjala prej teje. Në emrin tënd çmuar ne lutemi. Amen. Do shohim sot në këtë pasazh që Jezusi pagzohet. Kemi parë deri tani në ungjillin sipas Lukës në kapitullin 3, pagzimin e Gjonit. Pra e kam thënë Jezusi pagzohet, jo pagzimi i Jezusit, sepse ishte pagzimi i Gjonit, tani Jezusi shkon për të pagzuar me pagzimin e Gjonit, tek Gjoni, pra Jezusi pagzohet. Pra kemi parë deri tani në kapitullin 3 pagzimin e Gjonit, predikimin dhe thirrjen e tij, pra gjatë kohës që ai predikoi dhe i thirrën njerëzit pagzohen, atë thirrje pendim, atë pagzim pendimi për falje, faljen e mëkateve. Pam që turmat vinin tek ai dhe pagzoheshin prej tij. Vargu 21 na thotë që ndolli që pasi u pagzua gjithë populli, edhe Jezusi u pagzua. Luka në tregimin e tij për pagzimin e Jezusit ose kur pagzohet Jezusi është i shkurtër dhe me pak fjalë, vjen era shumë shkurt dhe nuk jep shumë detaje. Ai në historitë e tjera Luka kur kemi folur, kur na ka treguar për lindjen e Jezusit, për vendin e lindjes, e për çesin, për gjithçka, ka folur gjatë, ka shpjeguar gjatë, na ka dhënë detaje. Ka qenë i qartë. Interesante është kur vjen puna tek kjo ndolli, tek kjo ngjarje, tek pagzimi që Jezusi kur pagzohet, ai Luka është i shkurtër, është preciz dhe nuk na jep detaje, nuk na jep fare detaje. Ai s'na thot për shembull, thot që shumë njerëz turma vinin pagzoheshin, nuk na thot sa njerëz vinin, sa e madhe ishte turma, ku ndolli kjo gjë, por thot, thjesht thot, mbasi gjithë populli u pagzua dhe Jezusi u pagzua prej tij. Tani vini re kur themi këtë i gjithë populli u pagzua, ne e dim që nuk u pagzua gjithë Judea, gjithë hebrejnë që ndodhishin atë, ka fjalën gjithë ata, kush, gjithë u pagzuan, gjithë populli, gjithë ai popull ose gjithë ata njerëz që erdhën tek ai, që dëgjuan predikimin e tij, që u penduan, që donin të nënshtroheshin pagzimit të tij, pra kur gjithë ajo turm, gjithë ata njerëz që u bindën për mëkat, u pagzuan, u pagzuan gjithë, pra mbaroi gjithë pagzimin gjithë tyre njerëzve, edhe Jezusi u ofrua për të pagzuar. Vini re që Luka na tregon që ai u pagzua, Jezusi pagzohet prej Gjonit, por s'na tregon arsyen pse u pagzua. Na tregon arsyen pse ai thirrin pendim. Gjoni thotë i thirrin njerëzin pendim sepse i thotë pjellën e përshka ishin katarë, duhet i të pendoheshin, të faleshin mëkatet e tyre. Thotë erdhi Jezusi për t'u pagzuar, por nuk na tregon arsyen pse u pagzua. Ndaj kjo është pyetja e madhe sot. Pse u pagzua Jezusi? Pse u pagzua Jezusi? Në vargjet 2 dhe 3 të këtij kapitulli po shikoni, thotë që fjala e Perëndisë drejtuas Gjon pagzorit, Gjoni dhe atëherë ai përshkroi gjithë krahinën për rreth Jordanit duke predikuar pagzim pendimi për faljen e mëkateve. Ai përshkroi gjithë krahinën për rreth Jordanit duke predikuar këtë pagzim pendimi për faljen e mëkateve. Atëherë pyetja që ngrihet është, a duhet Jezusi të pendohej dhe t'i faleshin mëkatet? Sepse do të ishte një pagzim pendimi për faljen e mëkateve. A kishte kryer ai ndonjë mëkat që duhej të falej apo të pendohej? E kundërta është e vërtetë, fjala e Zotit na thotë që është qengji i pamëkat ose i patmet i Perëndisë. A jetoj një jetë drejt dhe në bindje të plot dhe pa mëkatuar. A i përmbushi çdo drejtësi
Jezusi përmbushi çdo drejtësi morale, shpirtërore, edhe ligjore. Pra duke qenë i pamëkat, ai nuk ishte nevojë t'i nënshtrohej këtij rriti apo këtij pagëzimi, por ai e bëri këtë. Po pyetja ngrihet atëherë pse? Kur nuk ka nevojë t'i nënshtrohet këtij rriti për shkak se s'ka fajë dhe mëkat, atëherë pse e bëri? Edhe dëgjoni vet, çuditet, habitet dhe në fakt nuk në fillim nuk don, nuk pranon, nuk na thot Luka këtë, por Mateu, ngjilltari Matej, na jep më shumë detaje për këtë. Tek Mateu 3, 13 dhe 15 do të lexoj unë për ju, thot atëherë erdhi Jezusi, Mateu është pak më i qartë, jep pak më shumë detaje. Atëherë erdhi Jezusi nga Galilea në Jordan te Gjoni. Tregon edhe vendin ku po pagzoi në Jordan tek Gjoni për t'u pagzuar prej tij, prej gjën pagzorit. Jep më shumë detaje për t'u pagzuar prej tij, por Gjoni e kundërshtoi fort. Vini njerëz, gjën pagzori e kundërshtoi Jezusin, e kundërshtoi fort, duke i thënë, "Un kam nevojë të pagzohem prej teje, e ti po vjen pagzohesh tek unë?" Pra Gjoni duhet pagzohet prej Jezusit, jo Jezusi prej Gjonit. Dhe vini re, çfarë thot Jezusi? Dhe Jezusi duke ju përgjigjur i tha, "Let jet, let bëhet për tani." Sepse në këtë mënyrë përmbushet çdo drejtësi. Përmbushet çdo drejtësi. Dhe vini re, mbasi dha këtë shpjegim Jezusi për Gjonin, atëherë Gjoni e lejoi. Atëherë Gjoni pranoi që Jezusi pagzohet prej tij. Kur Jezusi i tha Gjonit lejo të bëhet për tani sepse në të mënyrë përmbushim çdo drejtësi, Gjoni e lejoi që të pagzohej prej tij. Jezusi nuk erdhi te Gjoni për të rrëfyer mëkatet e tij, apo për të penduar për mëkatet e tij, sepse Krishti s'kishte bërë një tillë, një mëkat. Ai erdhi për të pagzuar, për të bërë, ose për të nënshtruar ti pagzimit, për të bërë një, për të njësuar, apo për të solidarizuar, për të përfaqësuar, me ata që i nënshtruan, ju nënshtruan këti rriti, apo me ata që do të besojnë në të dhe do t'i nënshtrohen rritit pagëzimit që jemi edhe ne. Ashtu si që lexuam nga Mateu, nga Romakët kapitulli 5, që vlau jo në lexoj. Vargu 19 atje, disa vargë janë kyqë, për vargu 19 atje thotë, ashtu si më hante një mos bindje të vetme të Adamit, më kati hyrë në botë dhe ne gjithë jemi mëkatar, me një mos bindje të vetme, pra a ishte përfajsusi, a ishte solidarizusi, a i na përfajsoj Adamin, na përfajsoj ne në beslidhën e veprave. Dhe a i mëkatoj, ishte përfajsusi jonë dhe ne gjithë mëkatuam, për shkak ti, ashtu thot më hante një bindje të vetme, me një akt vetme, bindje të vetme, dhe me drejtsinë e ti të plotë. Me këta bindje të vetme, Jezusi u bë përfaqësuesi jon në gjithçka për ne. Ai u solidarizua, por ashtu siç Adami na përfaqësoi ne në beslidhjen e veprave dhe mëkatoi, nuk ju bind Perëndis dhe mëkati hyn në botë dhe gjithë mëkatuam me anti, po ashtu për shkak se Krishti ju bind me një bindje të plotë, dhe nënshtrua gjithçka ligjit dhe bindjes, u bë përfaqësuesi jon në gjithçka. Atëherë bindja e tij, pra duke besuar në veprën, në jetën e ti, por në gjithë veprën e ti, pastaj në vdekjen e gjithë shkatë e tijen, drejtësia ti na vishet ne. Na jepet jeta për jeshme, vargu 21 që thamë në Krishtin në Jezus Zotin tonë. Gresham Mitchen, shpresoj ta kem thënë emrin e ti mirë, që lindi 100 vjetë për para meje, paka shumë, 100 vjetë 1880, pra një teolog, një nga teologët profesorët më të mëdhej të teologjisë së shekullit 19-20, po themi që i kapi këtë dy shekuj. Në shtratin e tij të vdekjes, dhe tani do shpjegoj një koncept shumë të rëndësishëm që duhet ta dëgjojmë me vëmendje, për atë çfarë po flasim këtu. Në shtratin e tij të vdekjes, ky profesor i teologjisë i shkroi një letër, një telegram të shkurtër shokut ti ngusht mirë, profesorit gjithashtu të teologjisë John Murray, që kemi një libër prej tij për drejtësinë e përbërësimit teologjisë së krishterë, edhe në Shqip, i qoi një letër, një telegram të shkurtër, kur ai ishte duke vdekur, pra, në shtratin e tij të vdekur, dhe i shkruajti shkurt, vetëm pak fjalë, por të mbushura plot me kuptim për shokun e tij. Ai tha kështu: "Jam shumë mirënjohës. Jam shumë mirënjohës për bindjen aktive të Jezusit, pa të nuk ka shpresë." Pik.
pa cilën pra, pa bindjen aktive të Jezusit, nuk ka shpresë për ne. Shkruan ai për shokun e tij. Jam i njohës Jezusit për bindjen e tij aktive, pa cilën ne nuk kemi shpresë. Ka shumë të krishterë, tani kjo është një koncept që duhet ta shpjegojmë. Ka shumë të krishterë që as që e din çfarë është bindja aktive e Jezusit, dhe pse është, edhe pse kjo është një nga doktrinat më të rëndësishme teologjisë krishterë. Në teologji flitet për dy bindje të Jezusit. Atë që quajmë bindja pasive e tij dhe bindja aktive e tij. E kemi trajtuar në studimet tona teologjike gjatë sajtëve. Bindja pasive e Jezusit dhe bindja aktive e Jezusit. Bindja pasive i referohet Jezusit, pra ajo bindje pasive e Jezusit referohet në nështrimit të vullnetshëm ti. Njërë pasive ajo në nështrua, njërë të vullnetshme, vullnetit atit, për të ardhë në tokë si njëri, që nga fillimi për të ardhë në tokë si njëri, për të veshur, për të marrë trajt njërzore, dhe për shkuar në kryqën, veçanti i referohet bindja pasive e Jezusit, vuajtjes, apo mbarjes mi vetën e ti, të dënimit, të mëkatit që ne meritonim. Pra dorëzimi ti, njërë pasive, ajo dorëzua, nuk reagoj, nuk u mbrojt, u dorëzua, njërë pasive, deri në vdekje, a i mori mbi vete dënimin për mëkatin tonë, kjo është bindja pasive e Jezu Krishtit. Bindja aktive ti, tani që është bindja aktive ti, është gjithë jeta ti, nuk është vetëm dorëzimi ti, për të arpra, vetëm ardhja ti, mishërimi ti dhe dorëzimi ti në vdekje. Por i referohet gjithë jetës ti si njeri, duke jetuar në bindje të plot, dhe në nështrim të plot, ndaj ligjit të Perëndisë atë. Në mënyrë aktive, jo vetëm pasive duke të dorëzuar për vdekje, por mënyrë aktive, a ju bind çdo ligji, moral, çdo urdhërimi, dhe plotësoj çdo gjë që është pjesë e urdhëruar apo e vullnetit të atit ti. Në këtë rast edhe e pagëzimit, sepse kur thot për pagëzimin e Zionit, fjala e Perëndisë ju drejtua Zionit, dhe ajo këtë pagëzim, kështu që është prej Perëndisë kjo gjë. Thanë ndryshe, me thanë ndryshe, ushqimi dhe pija e Jezu Krishtit, është ashtu si shta kur lexojmë tek Gjoni 4, kur me atë gruan samaritane që thojnë shokt, ata dishepujt e vetë shkuan në qytet me bleu ushqim dhe erdhin thanë do më hanger, e tha edhe çfarë tha Jezusi në vargun 34? Ushqimi im është të bëj vullnetin e atij që më dërgoi dhe të përmbush veprën e tij. Ushqimi i Jezu Krishtit është të përmbush vullnetin e atit. Kjo është bindja aktive e Jezu Krishtit. Pa bindjen e ti aktive, pra pa njësimin e ti me ne, në gjithë shka, pra duke ju bindur çdo ligjin moral atët që ne nuk e bam, pa bindjen aktive të Jezusit, pa bindjen e ti perfekte, jo pjesore, por perfekte të përsosur ndaj ligjit dhe vullnetit atit, ne nuk do të kishim kur shpresë që të shpëtoheshim. Pse? Sepse ai nuk do të ishte, në që ose ai nuk do të ishte bindur në gjithë shka. Adami ju bind Zotit në shumë gjana, po nuk ju bind në gjithë shka, në atë që a e kishtë e kështu. Edhe ne i bindemi Zotit në disa gjëra si bindemi. A i për Krishti Jezus ju bind i Perëndisë në gjithë shka. Në që sa i nuk do t'i bindej Perëndisë në gjithë shka, a i nuk do t'i ishte i kualifikuar që të vdiste të përmkate tona, sepse do i duhet vdiste të përmkate të veta. A i bëri për ne atë që Adami dështoj të bëndë. Ti bindej Perëndisë plotësisht si përfaqësuesi jon. Ndaj Krishti si Adami i dytë erdhi u bind Perëndisë në gjithçka, që të mund të ishte përfaqësuesi jon që mund të shkonte në kryq, jo për veten e tij, jo për mëkatet e tij, por mëkatet tona. E pa këtë bindje aktive të Jezu Krishtit në gjithçka, vdekja e tij nuk do ishte vlefshme dhe ne nuk do kishim shpresë për shpëtimin ton. Ndaj kur themi ne që shpëtimi dhe drejtësimi ynë, gjoje, është ma antë hirit në përmjet besimit dhe jo ma antë veprave, po themi jo ma antë veprave tona, sepse ato së janë të drejta. Kur themi ne shpëtojmë ma antë veprave, në fakt shpëtimi është beslidhe e pare Perëndisë me njërit, është ma antë veprave, ti bindemi Perëndisë në gjithë shka ma Adamin. Me që aja shkeli erdi Adami i dytë që e ma antë gjithë shka, shpëtimi jo në është ma antë veprave, por jo ma antë veprave tona, sepse ato janë të pa drejta. Ndaj kur ne themi shpëtohemi me anë të hirit nëpërmjet besimit, po themi jo me anë të veprave tona të padrejta,
por duke vendosur besimin ton në Krishtin që e mbajti çdo vepër dhe çdo drejtësi që ishte i kualifikuar që shkonte në krysh për ne. Ne jemi shpëtuar me anë të drejtësisë dhe veprave të Jezusit. Ne jemi shpëtuar me anë të drejtësisë dhe të veprave ose të veprës shpëtuese, të veprave të veprës shpëtuese të Jezusit. Ne jemi drejtësuar me anë të veprës apo me anë të veprave të Jezusit, jo nga tonat. E kur thot Pali, nuk jemi shpëtuar me anë veprave kave për tonat. Me anë besimit në Krishtin, në veprën e tij. Pra është hiri i Perëndisë. Mirë, kur flasim për hirin dhe për besimin, është hiri i Perëndisë që veprën, është një hir, është një dhuratë, është një hiri i Perëndisë që veprën dhe drejtësinë e tij, e Krishtit, na e vesh ne kur ne vendosim besimin të. Ai na fal, na jep ne, na vesh ne drejtësinë dhe veprën e tij, bindjen e tij të plot, na jep ne. Të mëkatshmërinë tonë, mëkatet tona ai vesh në Krishtin. Vëllezër motra, duhet të kuptojmë këtë. Kur shpesh themi Krishti i vdiq për ne, është e vërtetë. Por nuk është ky ungjilli, është i mangët që ose thonë vetëm kaq. Krishti jo vetëm se vdiq për ne, ai jetoi për ne. Ai jetoi për ne perfekt, në mënyrë perfekte, drejt, të plot, përsosur. Ai jetoi për ne, për shkak se jetoi në mënyrë tillë, ishte i kualifikuar pastaj për të vdekur për ne, për të ringjallur për ne, për të ngritur në qiell për ne, për të ndërmjetësuar për ne. Është ky zëvendësim. Kështu siç thot Pali te Korintasit, 2 Korintasit 5:21, që është vargu i preferuar i vëlla Andreas, që thot sepse atë Krisht Perëndia, Krishtin atë që nuk njihte mëkat, ishte i pamëkat. Mënyra aktive ishte i bindur Perëndisë gjithçka, atë që nuk njihte mëkat, e bëri mëkat për ne. Që ne të bëhemi drejtësia e Perëndisë në të, atë drejtësinë e tij Perëndisë ta marrim ne. Bëri atë që nuk një thëm katë bëhem katë për ne, që ne të bëhem i drejtësia e Perëndisë në dhe. Ky varg i jep shpjegim shumë, a ju pagëzua për ne. Ndaj ne duhet besojmë në të dhe duhet të pagëzohemi, duhet dëshmojmë me pagëzimin tonë se kemi vendosur besimin të. A ju identifikua me ne, a ishte përfaqësuesi, a ju identifikua me ne, e ne duhet besojmë në veprën e tij, e ne duhet identifikohemi me anë pagëzimit në të, me të. Kështë të rëndësishme kjo. E në qose nuk je pagëzuar akoma, duhet pagëzosh në Krishtin të identifikosh, sepse ai identifikua me ne, e ne me besimin dhe me pagëzimin, ne identifikohemi me atë që ai ka bërë për ne. Kjo është zemra dhe thelbi i gjithë shkaje dhe drama e gjithë pjesës që shohim sot. Por ka dhe 2-3 gjana shumë të rëndësishme dhe praktike dhe mësime tjera që duhet i marrim sot. Çfarë ndolli? Pra pam, pse u pagzua Jezusi, pse u pagzua? Pse u pagzua? Por të farën të një do të shohim, jo vetëm pse u pagzua, do të shohim çfarë ndolli gjatë pagzimi ti. Pa marsyën e pagzimi ti, të një do të shohim çfarë ndolli gjatë pagzimi ti. Nga këndvështrimi i turmave dhe i njerëzve, pagëzimi i Jezusit ishte një pagëzim rutin. Gjithu pagëzuan, ishin një 2000 burra, u futa edhe 2000 një burra, u futa edhe i burra më shumë. Kur e pa njerëz la hyn 2000 pa një, 2001 është thjesht një numër më shumë, një rutinë më shumë. Por nga pikpamja, nga shikimi njerëzor kjo, por nga pikpamja qielli ishte shumë më shumë se kaq. Në këtë pagëzim të Jezusit, kur Jezusi u pagëzua, i gjithë trinia, apo tre persona si rallë herë, tre personat e trinisë shenjt, ishin prezent dhe dëshmojnë për birën e Perëndisë që u identifikua me ne në këtë pagëzim. Dhe vini re, ndërkohë që Jezusi pagëzoi dhe me gjas po del nga uji, po ara besoi po edhe mbrapa, kur po ngritet, ngjitet në oshta shpatit të Jordanit, lumit, kur del nga huj, Jezusi lutet, njëre, nërsa i po lutej, thot. Nërsa i po lutej, ndollin disa gjëra, njëre atje, ndollin pakte një 3 gjëra. Qejt u hapën, fryma e shenjtë zbriti një trajt trupore, kemi një theofani aty.
Dhe një za erdhi apo u dëgjua nga qielli. Tani s'pari të letë prekim pak lutjen, sepse ashtë të rëndësishmi dhe pastaj çfarë ndodhi ndërsa Jezusi lutej. Më shumë se çdo unë zgjilltar tjetër, Luka, e kemi thënë dhe kur kemi bërë hyrjen e Lukës, Luka e trajton shumë, ose merret shumë me natyren njerëzore të Jezusit. Gjoni merret shumë me natyren hyjnore të Krishtit. E Luka merret shumë patjetër me natyren e tij hyjnore, por në veçanti merret me natyren e tij njerëzore, me anën e tij njerëzore. Dhe na tregon më shumë se asnjë ungjilltar tjetër për jetën e Jezusit, në veçanti për jetën e tij të lutjes. Ai lutet shumë në çdo rast kur zgjidh dishepujt, kur i dërgon dishepujt. Vënë pa tash nuk do të numëroj se do marrim për pagëzim, do marrim gjitha pikat kur ai lutet. Në shumë raste ai lutet për asit njeri, Luka e trajton Jezusin në natyrën e tij njerëzore, që lutet vazhdimisht dhe ka një marrëdhënie dhe një varësi, një mbështetje të plotë në lutje ndaj Atit të Tij. E kjo lutje tregon shumë, pra ashtu më thon Jezusi në lutje, si Mojsiu kur lutej që fytyra e tij shkëlqente, në lutjen e tij ndaj Atit, ai qëndronte faqe për faqe, apo sy për sy, apo ball për ball, me Atin e tij në një marrëdhënie të ngushtë e të vazhdueshme. Lutej. Vetëm po shkoni pak më mbrapa te kapitulli 4, në kapitullin të tregon për varësinë, frymën e shenjtë, për lutjen e tjerë, por ai lutet vazhdimisht. Vlezër motra, nëse ai lutet, nëse Krishti hyni, Perëndi, por gjithashtu Krishti njeri, lutet vazhdimisht dhe ka këtë varësi, këtë mbështetje, këtë qëndrim. Balabala, sa faqe për faqe me Atin, sa nevoj kemi ne që të lutemi ne? Sa nevoj kemi ne që të lutemi? Gjithë kemi nevoj të ndryshojmë edhe të lutemi më shumë gjithë pa përjashtim, duke filluar nga unë. Si shtot Leonard Ravenhill, thot askush nuk është më i mallë se sa jeta e tij e lutjes. Askush nuk është më i mallë se sa jeta e tij e lutjes. Lutja, vëllezër motra, e kap vëmendjen e Zotit tonë. Qielli hapet kur lutet Jezusi, kur lutemi ne gjithashtu. Në kuptimin jo se hapen rejt, hapen, pra kam fjalën që lutjet tona shkojnë në qiell. Qielli dëgjon. Lutjet tona marrin gjithmonë përgjigje, vëllezër motra. Lutjet e jo besimtarëve nuk dëgjohen prej Perëndis. Lutjet tona dëgjohen e Krishti ndërmjetëson për ne. Rronën ndërmjetëson për ne. Ti mund thuash po unë jam lutur Perëndis dhe s'ma ka kthy përgjigjen. Ta ka kthy përgjigjen. Ka po, ka jo, ka më vonë, prit. Por Perëndia gjithmonë i përgjigjet lutjeve tona. Perëndia ynë është një Perëndi që dëgjon. Nuk është një Perëndi i shurdhër. Edhe kur lutemi ne, qielli është i hapur. Jezusi qëndron, rron e ndërmjetëson për ne. Vini re çfarë ndodh kur Jezusi lutet. Qiellit hapen. Fryma e shenjtë zbret në trajt trupore. Si të një plumit, pra kemi këtu një theofani, koncepti theofanis, kjo fjallë thonë a i dhëtë kur Perëndia shfaqet një formë trupore, shojme ato në 10-ën vjetër dhe Zanafila, si një kryeangjëll, apo si një kështu shfaqet mishërohet. Kemi këtu një theofani, një marje të shpirtit të shenjtë të veshjes me një trup. Edhe vinire e thotë të në trajpë trupore si një plumb. Vinire e qëfar thotë, nuk është një plumb, duket si një plumb. Ma e menë, kur pikturohet shpirti i shenjtë, që nga vizatime nga kisha, kështu, nuk e di, a kemi kunde, kemi në kunde, jo, se kemi, a kemi atje, ja, ku kemi atje me plumb, në është, imaginohet që është shpirti i shenjtë si një plumb, e tjerë, tjerë. Nuk thot, është plumb. A ju veshme i tërë, mori i tërë dhe njëra se si e shikun, si ju duk njerë, se mund mësi ishte plumb, po ma e nëzgjashme, ma e dukshme, ma si e asociuan, në është ta shikin, ishte si një plumb. Pra vëmendja nuk është të plumbi. Më marrë tash ishte plumb ose plumb me të bardha me të zeza. Laramana ka qirupsa, pra nuk vëmendja nuk është tek plumbi. Vëmendja është tek shfaqja trupore që shpirti i shenjtë u bë si mori një trajt trupore për të më vendosur me Jezusin për më vërtetu ose për më miratu ose për më mbështet të veprim të njësim të Jezusit në pagëzim për ne. Vëmendja është tek shpirti i shenjtë, jo tek trajta, tek plumbi. Po pse shpirti i shenjtë? Pse zbriti? Pse ka nevojë
Krishti për shpirtin e shenjt. E tham, biri Perëndis, këtu është njeri, Luka po I referohet Krishtit si njeri, I njësuar me ne, duke u pagzuar për ne, duke vepruar si njeri, si ne. Ai han, ai pin, ai flen, ai qan. Si njeri I mishëruar, gjithashtu Jezusi ka nevojë të fuqizohet nga shpirti I shenjt, nga fryma e shenjt. Sepse si shtham, ai po jeton pra pra njësot me ne, po jeton për mua, për ty, ai po bën jetën tonë që ne duhet bënim, edhe ai e bëri këtë jetë drejt I fuqizuar nga shpirti I shenjt, I kontroluar nga fryma e shenjt. Bani mend që shpesh kur kemi pa mrekullit edhe në kam kur kemi folë për mrekullit, thot që mrekullit Jezusi I bërën të në fuqin e frymës shajt ose shpirit shajt. Mësimit që I jepte në mësimin e, ose në ndrejtimin apo në ndryqimin e shpirit shajt. Bani mend kur ai të ndohet, ma mbrav të ashojmë që ai e përbaloj të ndimin, I fuqizuar dhe I mbrojtur, I ulzuar për I shpirit shajt. Kur shkon në kryq ai fuqizohet, mërë fuqi për jatit edhe për I shpirtit shajt. Ndaj, dhe zërmota ne nuk, jo në vetëm që duhet pakzohemi, që të njësojmi me të, jo vetëm që duhet lutemi si ajo lut, ne duhet të fuqizohemi, duhet të mbushemi, duhet të kontrolohemi nga shpirtit shajt si aji. Që osa aji kishtë nevoj të fuqizohet, të mbushet, të kontrolohet nga shpirtit shajt, sa nevoj kemi ne për këtë. E tham pak, kur ishim në kamp, e thash atje e përmenda pak, që jeta e krishterë është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Steve Lawson thot, jeta e krishterë nuk është e vështirë, është e pamundur të jetohet nga ne apo në fuqit tona pa fuqin e shpirtit shenjt. Në që sësi e I pakzuar për shpirtit shenjt, në që sësi e I rilindur, dhe po mundohesht të jetosh jetën e krishterë pa fuqin e shpirtit shenjt, do kolapsosh shpejt. Sepse jo vetëm është e vështirë, po është e pamundur. Adami nuk e doli, Davidi s'e doli, Mojsiu s'e doli, Abrahami s'e doli, Pali s'e doli, Pietri s'e doli, vetëm Jezu Krishti e doli. Jeta e krishterë pa fuqinë e shpirtit shenjt, jo është e vështirë, është e pamundur. Dhe duhet fuqizohemi, duhet drejtohemi, duhet ulzohemi. Jezusi vetë po të kaloni pak faqen tek tundimi Jezusit, tek Kapitulli 4 thot Jezusi plot me frymën e shenjtë u kthye nga Jordani, fryma e çojnë shkretir, fryma drejtoi, I mbushur I kontrolluar me shpirtin e shenjtë. Te 14-ta dhe Jezusi në fuqinë e frymës së shenjtë u kthye nga Galilea dhe fama e tij u përhap në mbar krahinën. Te kur predikoi ai, shkoi në sinagogë te vargu 18 thot, fryma e Zotit është mbi mua dhe ai mbajosi për të ngjillzuar të varg kur predikoi, e predikoi I drejtuar për shpirtin e shenjtë. Gjithçka në çdo rast, në çdo mënyrë, kur predikonte, kur shkonte, kur vinte, kur bënte mrekulli, gjithçka ishte I plotësuar, I mbushur, I kontrolluar, I drejtuar për I shpirtit të shajt. E vlezër motra, mos I besoni shumë vetes. Problemi I jetës son, I jonë jeshe ne I besojmë shumë vetes dhe nuk lejojmë, apo nuk mbështetemi në shpirtin e shajt. Sepse mendojmë që I dim, kena eksperiencë, kena ka shkohë si krishteri, I dim të sas gjana, I kena mësu të sas gjana, ja dalim vetë, sa ma shumë rritna në është anë kohë në jetën tonë krishteri, aqë ma pak mendojmë që duhet varemi nga shpirti shajtë. Kja është e kundër tash, kja është një gabim fatal. Ka dy mënyra për të jetuar, ose për jetën jetën I fuqizuar prej vetës tane, në fuqin tane, dhe të kjo të kolapson, herët avon, ose I drejtuar apo I fuqizuar prej shpirtit shajtë. Dhe së fundi shohim çfarë ndodhi kur Jezusi lutet një zëz bret nga qielli. Ai merr miratimin e Atit gjithashtu, jo vetëm shpirti I shenjtë në theofaninë, një shfaqje trupore zbret mbi të, por një zë audio nga qielli I Atit ti dëgohet. Në pagëzimin e Jezusit Ati ishte prezent dhe e miratoi fillimin e shërbesës publike të Jezusit pra pas pagzimi dhe pas pagzimi ti. Një zë I qartë u dëgjua prej qiellit duke thanë, ti e biri im I dashur, ti e biri im I dashur, ty të kam pëlqyr, ose në ty gjeta pëlqim, apo në ty jam I knaqër. Ka përkthime të ndryshme.
ty të kam pëlqyer, në ty gjeta pëlqim, në ty jam i kënaqur. Tani ngrihet një pyetje pse, gjithmonë duhet të më bëj pse më kuptoj gjëna, se po s'banën e pse s'merr vesh gjë. Pse është i kënaqur ati me Jezusin? Pse e thotë, "Kurave shi këtej, shui duket apo bukur është." Pëlqen kështu është king, e kuptoj se ka kështu simpati. Sepse është i bindur, thamë për shkak të kuja, saj që i shpjeguam më përpara, të bindjes aktive të Jezu Krishtit, aktive dhe pasive. Sepse i vetmi Jezu Krishti në këtë botë që ka ardhur prej Adamit, Adami vetë mrapa, askush nuk i është bindur plotësisht në gjithçka, fjalës dhe vullnetit atit. A e la qelin, mori trajt njërzore, zbritin tokë, lindi si foshni një stall. Ju bind në çdo gjë atit, si adoleshent, si fëmijë keni pa e më rrall. E deri në vdekjen e kryqit që thot Filipian dhe e do e shohim. Në gjithçka Krishti ju bind dhe ju nënshtrua atit. Dhe në çështë don që të kesh pëlqimin e Perëndis at, nuk ka rëndësi sa bukur është je, sa king, sa çapajev, sa i shkat, sa bukur flet, sa kështu. Pëlqimin e Perëndis atë gjen vetëm në një mënyrë. Jezusi s'ka qenë shumë i bukurosh, nuk ka dallu për bukuri nga të tjerët. Ka dallu nga të tjerët veç për një gjë, për shkak të bindjes të ndaj atit të tij. Dhe nëse kërkon pëlqimin dhe miratimin e Perëndis atë, duhet i bindesh atij. Në ty gjeta pëlqim, sepse në çdo gjë mu binde mua. Jam i kënaqur prej zemrës tane. Qa donë përëndia, qëfar kërkon përëndia, është bindja. Jo shërbesa, jo aftësit, jo dhuntit tona. Bindja ndaj ti. Nëse Jezus ju bind, anë me kemi folë në sosin, nëse Jezus ju lut, ne duhet lutemi. Nëse Jezus ju fuqizua, më bështetu, drejtua për i shpishen, ne. Nëse Jezus ju bind për t'i pëlqyer atit, atër ne duhet të bindemi që t'i pëlqejmë atit. A ju bind të knasht e atin, por gjithashtu të nashpëton të ne, i fuqizuar për i shpirtit shajt, shkojnë kryq. Ati vendosi dhe planifikoj gjithë shka për shpëtimin tonë, vendosi që Krishtit vinte dhe të vdiste për ne. Të tre personat e Trinisë shajt, vëllezër motra, gjende në këtë vargë, janë prezent në këto moment historik, kër Jezusi fillon shërbesën e tij publike, në mënyrë dukshme publike, ai do t'i binde i atit dhe do të shkonte në drejt kryqit për ne. Por ana tjetër, du të dim që gjithë Trinia e shenjtë, tre personat, edhe pse janë një, në hyjni janë tre të dallushëm këtu, në venire nuk janë bashkë, janë të dallushëm për njëri tjetrit, pandashëm, po të dallushëm, të tre personat e Trinia e shenjtë janë përfshirë në shpëtimin tonë. Perëndia e projektoi shpëtimin e madh për ne dhe ungjillin me anë të cilit do të merrnim shpëtim. Krishti u bind në gjithçka dhe e fitoi këtë shpëtim për ne dhe e plotësoi, e bëri efektiv këtë ungjill të lajm të mirë për ne. Shpirti i shenjtë ishte ai që e fuqizoi Jezu Krishtin të jetonte të jetë shenjtë dhe për shkuar në kryq nga ana tjetër, ai është ai që na bind ne për mëkat. Ai që na rilin ne, ai që na i hap syt ne, ai që na bën që ta kuptojmë ungjillin, që të pendohemi dhe të besojmë dhe vendosim besimin ton në Krishtin dhe në ungjillin e tij. Nëse vetëm ati do të kishte projektuar, Krishti do kishte vdekur për shpirtin e shenjtë, nuk do ta kishte hapur syt që ne ta vendosnim besimin ton në Krishtin. Sikur të mungonte njëri prej tre persona Trinisë shenjtë, shpëtimi jon nuk do të arrihej. Nuk mjafton vetëm vepra atit, apo vepra birit, apo vepra shpirtit, të tre personat e Trinisë janë përfshirë në shpëtimin tonë. Të tre personat e Trinisë janë përfshirë në mënyrë aktive, drejt për drejt, vullnetshme. Po në këtë rast, ati dhe shpirti shenjtë duke e miratuar, bindjen aktive janë duke e miratuar, pra në shfaqjen e tyre si trup shpirti shenjtë dhe në zërin e ti audio ati, janë duke miratuar njësimin e Krishtit për ne, me ne, shërbesën e ti publike, bindin e ti aktive, po dhe pasive për shkuar drejt kryqit, nërë që ne e shpëtohemi.
Pra, gjithë drama është që Jezusi u pagëzua për ne. A ju identifikua për ne. A i mënyrë aktive ju bindë Perëndisë në gjithë shka, pra me këtë bindje aktive. Pa të cilën vëllezër motra, ne do të ishim të humbur. E nuk do të kishim shpresë, ashtu si profesori i shkruajti i shokut të tij. Jam falendrues për bindjen aktive të Jezu Krishtit, pa të cilën nuk do të kishim shpresë. Duke u bindur ai fitoi drejtën që të ishte shpëtimtari jon. E vetëm duke u dorëzuar e besuar në të, ne gëzojmë të drejtën, ne marrim drejtsinë e tij, gëzojmë të drejtën. Quhemi bijtë Perëndisë. Amen. Le të lutemi bashkë.